Pavarësisht protestave të vazhdueshme dhe kundërshtimeve politike, opozita dhe mazhoranca gjetën gjuhën e përbashkët për të miratuar ligjin për dekriminalizimin. Miratimi këtij ligji me shumicë të cilësuar shpreh qartë presionin e faktorit ndërkombëtar mbi klasën politike. 131 deputetët e pranishëm në sallë fillimisht votuan pro ndryshimeve kushtetuese dhe më pas ligjin për garantimin e integritetit të personave që zgjidhen apo që ushtrojnë detyra publike. Me 131 vota pro, juftoj gjithve të Duart Rokasi, më quave doktori. Ishte i konsensus jashtëzakonshëm i vështirë. Deputeti Partisë Demokratike Oert Bylykbashi theksoi se ndryshimet kushtetuese përbëjnë çelësin për largimin e personave të inkriminuar. Ndërsa për deputetin e Partisë Socialiste Taulan Balla, nëse miratimi këtij ligji nuk pasohet me realizimin e reformës në drejtësi, atëherë sipas tij parlamenti do të jetë shembull i pandëshkueshmërisë. Kushtetuta është me këto ndryshime përmban të gjitha ato çelca e kemi quajtur kushtetues që t'i hapin rrugën zbatimit pa ekuivok, zbatimit shpejt në mënyrë efikase të gjitha normave që do të çojnë largimin e personave të inkriminuar nga parlamenti. Pa reformën drejtësi, ligji që po votojmë mbetet një ligj i cili tenton të krijojë barriera morale në politikën shqiptare për një parlament i cili, nëse nuk votojmë reformën drejtësi, do të mbetet shembulli i mos dëshkueshmërisë. Ligji për dekriminalizimin i cili hyn në fuqi më njëherë pas botimit në fletoren zyrtare dhe pas dhënjes së pëlqimit prej presidentit të Republikës, është përshëndetur edhe nga faktori ndërkombëtar. Të parët kanë qenë ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe zyra e Komisionit Evropian në Shqipëri. Sipas ambasadës amerikane, ky është një nga ligjet më të ashpra në Europë kundër kriminalëve në politik. Ky ligj, sipas Shteteve të Bashkuara të Amerikës, është një fitore për qytetarët shqiptar që duan një qeverisje të pastër dhe të jepet fund korrupsionit. Ndërsa delegacioni i Bashkimit Evropian në Shqipëri e shikon këtë ligj si mundësi për të zgjedhur persona me integritet në funksionet publike. Nga ana e tij, Eurokomisioneri për zgjerimin Johannes Hahn pret që ligji i dekriminalizimit të forcojë sundimin e ligjit dhe të rrisë besimin e qytetarëve në funksionimin e shtetit dhe të institucioneve të tij. Eurodeputetët Knut Flakenstein dhe Eduard Kukan janë shprehur se Shqipëria ka hedhur një tjetër hap drejt integrimit evropian. Sipas tyre, vullneti politik dhe kontributi vendosur i partive më të mëdha në Shqipëri do të ketë një influencë historike në politikën shqiptare, si dhe do të ndihmoj shtetat si shqiptar të rifitojnë besimin tek drejtuesit politik dhe politikën në përgjësi, ndërsa shpjegojnë se zbatimi shpejt dhe me efektiviteti këti ligji mbetet thelpsore për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian.